së pari duhet të vlerësoj përpunën e mirë që kemi bërë në shërbim të futbollit në këtë qytet. Vit pas viti shohim që ka rritje të ekipeve dhe numrit të fëmijëve që angazhohen në futboll. Nuk mund të lihet pas futbolli i vajzave që FSHF po e mbështet financiarisht. Që të rritin breza, që të duan sportin dhe të zhvillojnë gjatë gjithë jetës. Por edhe kemi të rritë talentuar për klubet dhe për ekipet tona kombëtare. Trajnerët femra, duke qenë se ato kanë kurajën e madhe të përfshihen në sport, në thojë gaburërorë, ne t'i integrojmë në këtë aktivitet të cilin e gjithë në pasë.